Një mirëditë më shumë qaste do keni përballë Ministrin e Drejtësisë. E kam pas përballë edhe 2023. Beson që do ndodhë një njëjta gjë, sepse sigurisht për ta është edhe sfidë, duke qenë se është i deleguar i qarkut dhe nëse merr një zonë të caktuar do thotë se ti je përgjegjës. Unë besoj që nuk ka ministër drejtësie, nuk ka kryetar bashkie, qoftë edhe unë i përfshirë, që mund të ndryshoj vullnetin e lirë të qytetarëve. E keni takuar Ulsi Malin këto kohë? Jo, u bën disa kohë që jo. Të paktën si ministër drejtësie nuk po them se s'keni lidhje sa i përket të deleguarit, po në takime zyrtare u bën mbi 5-6 muaj që jo. Ju do të bashkëpunoni me Ulsi Malin në interes të mirëditorëve? Unë i them Gjergjit ato që i them natyrshëm në çdo takim me miq, me qytetarë. Dhe në prirjen time tham vetëm vërtetën, sepse shpesh edhe më mirë ta them të vërtetën, sepse nuk duhet ta ndryshoj. Dhe kush është kjo e vërtetë? Po. E vërteta është që për mirëditën bashkëpunoj me këto. Vetëm na për këtë fjalën bashkëpunoj për interes qytetarëve të mi. Bashkëpunime tjera nuk kam.